Nga fonetika a doa limtërjet shmëria, që është aftësia për të lexuar në mënyrë rëndur dhe përbëhet nga tri elemente, shpejtësia e të lexuarit, saktësia dhe prozodia. Tash, a ka ndonjë fjalë që tu që ju duket juve që s'po e dini? Po, prozodia, po që se ti po për fëmijët kishte më qenë prozodia. Unë më okay. Me mendja që kjo prozodia do më thonë me intonacion pak a shumë me lexu dhe me vargje, si kur... Në fakt është prozodia është fjalë që gjendet në fjalorin e gjuhës shqipe, edhe është aftësia për të lexuar në mënyrë shprese me ritmin dhe intonacionin e duhur. Pikërisht atë që e thatë edhe ju. Na nuk kemi nevojë fëmijëve ndoshta më u thonë që duhet patjetër me lexu shpejt saktë dhe duhet gjatë leximit me shpreh prozodi, na e shprehim zakonisht me fjalë tjera. Ju themi që për cjellën i poezin, sepse duke e lexuar atëherë merë kuptim tjetër nëse e thoni më me zamër, ose i kemi këto me emocion që i themi ndryshe. Sa ma shumë i kemi të zhvilluar të kuptuarit, lidhje me përvojat paraprake, me gjanat që i dim paraprakesht, është ma i lehtë. Edhe kuptojnë zonës të shumë amjet që qka ka me lezu edhe këse për e lezu. Pikresht. Gjithmon, një urit e më parshme, sidomos në klasë të ullëta, për shambull, për vi klasë parë, nëse kanë qenë parashkollorë, edhe jënë i kanë njoft shkronja, kanë ditë me i dëshifru tingull, sa ma lete keni pasë nëse mësuse për me kalu... Kur që patë, për mduke t'ju klasën e parë. Edhe, sigurisht aty e shën, sa ma letë ata të cilë kanë përvoj paraprake dhe din me i lirë me përvojat paraprake, e kuptojnë procesin edhe shkruarit edhe të lexuarit. A mu flasë për i praktikë, dhe mund gjithë gjithë që i kena realizu mund praktikës, unë të herë kam në memoria ti, me qoftë në fizik, qoftë në kimi, ose në geografi që për përmë. Ne duhet të përgjigjemi kërkesave të kohës. Dhe patjetër është nxënës e vendoset në qendër të vëmendjes. Dhe patjetër që jam i fiton shumë mirë të menduarin kritik. Është shumë e rëndësishme që tipu jo vetëm të konsiderohet ose edhe platformat e ndryshme. Jo vetëm si është ne të bazohemi të kërkimet e një pasishme, por është shumë e rëndësishme që ne ta mendojmë mirë veprimin që do bëjmë, më pas të klikojmë për atë veprim që jemi futur në atë platformë. Është shumë e rëndësishme të menduarit logjik. Pak më thosha eksperiencën tuaj në lidhje me tipin e Sidonia. Disa kanë interes, disa jo, pavarësisht qoftë në kompjuter ose interesimi për momentin nuk është shumë i duhur, në përgjithësi po flas. Mendoj që fëmijët tani kur e kanë teknologjinë janë shumë më të qasshëm edhe mendoj që kur e shohin anën vizuale e mbajnë më lehtë, e mbajnë të thotë në mendje, sesa kur i thu shkruaje. Edhe e shoh që kanë tendinca që më lehtë është kur e sheh dhe e dëgjon, edhe pastaj flet mbi atë që ka pa edhe atë që ka dëgjuar. Pa e një tamburin njëri tjetri dhe mos kursejmë as fjale lavdërimi. T'ja bëjmë më shoku shokut komplimenti në qaste dashurie dhe pendimi. Pa e jani dhe qiltërsisht të qajmë ku veç e veç kudh me shoqëri, më ri për fjalët sharse mos mbajmë se dashuria fqinjër ka më ri. Pa e jani,
edhe gjysmë fjalë qoftë, për ne pendim pajtim dhe marrëveshje, që kush gaboj më tutje mos gaboft, nëse kupton se jeta ka një vdekje. Mundohemi për të gjerë libra, për ndryshë fëmijët gjithë të muaj kanë me lexu një libër, po ashtu e kon fut leximin ose librin si instrument lehtësimi duke ia dhënë peshë goxhat lart, për ndryshë domethënë e dim që fëmijët përtojnë me lexu. Faktikisht në bashkëpunim me prindrit i bëjmë zgjedhjet e librave, që mos më çejnë domethënë jashtë moshës tyre. Klasa 6-7 nuk është shumë vështirë me fuca, ata ende domethënë e kanë edhe atë frikën e notës, sa po ndikon te nota. Klasa 8-9 është për një mesh shumë e vështirë. Kështu që një prej orëve të mia njoh, duke qenë se kam 5 orë njoh gjithë shipe, e kam marr librin për shembull e kam shkëput në fletë. Sa nxënsi kam, i kam shkëput fletët aq. Domethënë prej 1 deri në 10 ka një nxans deri në fund, domethënë kështu. Kështu që ndoshta në fund ditës nuk mundemi me mri, po orën tjetër domethënë secili e shpjegon pjesën e vet, kështu që nxënësit arrin qëllimin, unë e arri qëllimin tëm, ata i mrin rezultatet. Kështu që libri është lexuar, domethënë në këtë mënyrë të përgjithshme. Edhe pse librin pe gjymtoi, po ajo po ka efekt ai gjymtimi. Një prej teknikave është kjo, ka edhe tjera që i përdori. Kështu pak si me vështirësi, po ja arri qëllimin tëm. Duke realizuar në përmjet metodës të nxënës të kombinuar, ju mund të arrini të bëni kuice dhe t'i lini detyrë atyre për një moment të dytë. Kur ato ndodhen në shtëpi, si një detyrë, pra detyra nuk mund të jetë vetëm një detyrë e shkruar, apo jo? Por mund të jetë dhe një detyrë e lënë në një aplikacion të caktuar një Kahoot, ku ju i caktoni datën, i caktoni orën dhe nxënësi e ka si detyrë për të realizuar në kompjuter. Dhe kështu mund të realizohet, do me thënë, dhe të aplikohet shumë mirë metoda e të nxënit të kombinuar, jo vetëm në klasë, por dhe jashtë. Integrimi i asociacioneve është edhe një metodë shumë interesante për fëmijët, sepse ata ndohen në grupe, si kur e shohin në televizor, për shambull, në një emision, ata me një temë caktume, për shambull, rrushime, e praktikoj shpesh ku kemi të bëjmë në gramatikë, si po mas. Trajnimi shkoj shumë mirë, ne kemi përdorë dhe më herë teknologjinë, për sigurisht trajnimi i sotëshëm, kemi marë shumë një uri të rejacet, të cilat kanë në shërby në punën me nxënës. Kjo falin të roj, për këtë trajnim, ka që fridhënës. Trajnimi është shumë i mirë së ardhër për ne mësë në dhënësit, do mos këto modulet që janë të indjekur sot. Ka shumë gjëra, si do mos loja me tinguj, gjitha do më thonë, sepse jam mësuse klasës e parë dhe kështu që ishin shumë të mirë së ardhëra për mua. Do t'i zbatojmë në praktikë. Gjë trajnim ka punë në mirë ti, ka dobi që ne presim të përfitojmë gjithë trajnimi, dhe trajnimi në fjalë, nisim mbarë e mirë, në edukë interesante dhe të shojmë se si do të rjedhë, se qëfar të rjedhë do të mësojmë nga trenimi në fjallë. Janë të rëndësishëm ata që duan të ngritin karierë, ngritin profesionale, së lejle trenimet janë të mesim do mësë dëshme të misë ardhëra, që do gjëjëre është përfituese për ne, është e mirë për ne, edhe ne do të zbatojmë atë në praktikë në nëzënë si ta, dhe kështu të përfitojmë të gjithë nga pak ne, pastaj të bakëm të nxënësin, nxënësit të këtë tjerët edhe kështu me radhë. Trajnim mjaft të qëllum, për një tem mjaft qëllume edhe domosdoshme, jem të kalu shumë mirë, të ndo përvoja të unë atë mira, trajnerin e kem shumë të mirë, po më pëlqen trajnimi shumë, edhe mendoj që është domosdoshme, edhe e kësha sugjeroj gjithëm se më dhonë se me ndjek trajnimin, mu thellu në të kuptuarit, tema është kuptimi i leximit, mu thellu në të kuptuarin e leximit, një ditë rëndësin e leximit, se është një fenomen që testin PISA apo në le pak mbra pak, kështu që kemë nevojë shumë për këtë trajnim, edhe kësha sugjeru të gjithë me mbajt trajnimin. Trajnimi mu duk i qëllu shumë pikës pare, qëllimet edhe ishin të sakta dhe të arsyshme. Mendoj që është i qëlluar për fakt që është i nevojshëm për fëmijët e ciklitor, do më për klasës e parë dhe në klasën e 5. Të lexuarit është një pjesë të cilët ne ballafaqohemi çdo ditë, edhe mendoj që fëmijët e ditës së sotme duhet të lexojnë më shumë në mënyrë që të kenë një fjalor më të pasur, të shprehen më mirë, edhe në këtë formë mendoj që krijojmë një shoqëri më të shëndosh edhe më të pasur nga pjesa e të lexuarit.
Mendoj që është i nevojshëm, nuk është që është lloj propozimi, po mendoj që është i nevojshëm dhe i domosdoshëm, sepse mendoj që ende ka nevojë që përveç nxënësit ta dinë rëndësinë e lenximit, edhe mësimdhënësit ta kultivojnë atë më shumë tek trinjtë tonë.